Në Shqipëri sot ka nisur heshtja elektorale, ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në përgatitje të fundit për procesin e votimit. Kryetari i këtij komisioni, Klement Zguri, tha se administrata zgjedhore është gati për t'i dhënë vendit një proces të pakontestueshëm, ndërsa theksoi se mbarvajtja e tij do të përcaktohet nga sjellja aktorëve politik. Njofton korrespondenti Armand Mero. Mbi 3.450.000 shqiptarë janë thirrur të ushtrojnë nesër të drejtën e tyre të votës për zgjedhjet parlamentare të radhës, pjesëmarrja në të cilat si zakonisht kushtozohet fort nga numri i lartë i migrantëve që e kanë të pamundur të jenë pjesë e procesit. Në të gjithë vendin do të funksionojnë 5.362 qendra votimi. Në përfundim të procesit kutit do të numërohen pranë 90 komisioneve zonale. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Klement Zguri, tha sot se institucioni që ai drejton ka përmbyllur të gjithë punën përgatitore për procesin e votimit. Administrata zgjedhore, në tërsinë e saj, është gati për të menaxhuar procesin dhe për t'i dhënë vendit një proces zgjedhor të pakontestueshëm për shkak të saj dhe me standarde të larta administrimi. Ne kemi në gatishmëri të plotë të gjithë administratën për t'ju përgjigjur me urgjencë çdo vështirësie, problematike, apo impasi që mund të krijohet. Në garën e nesërme marrin pjesë 18 forca politike, të cilat konkurrojnë me vete dhe jo përmes koalicioneve. Partitë kryesore janë ato që kanë patur të drejtën dhe të emërimeve të 720 komisionerëve zonal dhe rreth 37.000 të tjerëve që do të jenë në qendrat e votimit. Mbarvajtja e këtyre zgjedhjeve varet tërësisht nga sjellja e aktorëve në proces. Ndaj presioni mbi zgjedhësit, ushtrimi i ndikimit të paligjshëm dhe çdo mënyrë sjellje që pengon votuesit në shprehjen e lirë të vullnetit është dhunim i kodit zgjedhor dhe sjell pasoja të rënda ligjore deri në dënime të rënda penale. Zoti Zguri kërkoi institucioneve ligjzbatuese të kushtojnë vëmendje të posaçme për ndalimin dhe pengimin të incidenteve si dhe kapjen dhe ndëshkimin e dhunuesve të ligjit. Mbi 7.000 forca policore do të angazhohen për të garantuar procesin zgjedhor, ndërsa në të gjitha prokuroritë e rrethëve janë krijuar strukturat e posaçme të gatishmërisë. Zgjedhjet e ditës së diel do të ndiqen nga mbi 5.000 vëzhgues vendas dhe ndërkombëtar. Misioni ndërkombëtar i monitorimit përbëhet nga 330 vëzhgues nga 43 vende, nga të cilat 255 vëzhgues afatgjatë dhe afatshkurtër të vendosur nga Udiri, 36 parlamentarë dhe punonjës nga Asambleja e OSBE-s, 25 nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës dhe 11 nga Parlamenti Europian. Disa qindra të tjerë janë vëzhgues të angazhuar nga ambasadat e pranishme në Shqipëri. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.